Qytetari, na shkatrove makinat, ti do dinamitin kur të kalosh tek ura, i përgjigjet Edi Rama. Kryeministri Edi Rama ka publikuar një video nga projekti Unazës së Madhe të Tiranës, nga zjatimi i lanës drejt Shkozës. Me këtë shfaqje të projektit Unazës së Madhe lindore të Tiranës, nga zjatimi i lanës drejt Shkozës për të kaluar deri në Farg, ku bashkohet me segmentin e përfunduar që të çon në kryqëzimin e hyrjes së autostradës Tiranë-Elbasan, aks me standardet e kategorisë urbane, përfshir veprat e artit, ura, mbikalime, nënkalime, kryqëzime, duke u informuar se kontratat mbyllen e puna nis këtë vjesht, ju uroj një javë të mbarë, ka shkruar Rama. Por një qytetar i rebeluar i shkruan kreut të qeverisë se u janë shkatruar makinat, madje i thotë se ti do dinamitin kur të kalosh te ura. Olali, po ke ajo ura Shkozës kalon vetë për ditë, nuk të vjen gjuna që i prishen gomat benzit? Apo qa të vi keq me lekët e deleve e regulon prapë? Ty është për të vonë dinamit që sa të kalosh ke ura, brom, shkruan një gazetar, një qytetar. Këti mesazhi Rama i është përgjigjur me ironi, duke thënë se rruga po bëhet. Faleminderit për bombën dhe rëndësi ka që të qeshësh ti të bëhet shëndet, por pikërisht aty tek ura e Shkozës po punohet aktualisht. Sikundër do të bëhet dhe integrimi i gjithë asaj zone në aksin e Unazës së Madhe, kështu që ndërkohë që ti gajasesh me ato që thua vetë, unë po vazhdoj punën edhe për ty. Ndërkohë një këshill në vesh si udhëtari të njëjtës rrugë, mos i thuaj popullit dele se kjo nuk të bën ujk, po vesh gjatë, shkruan Rama.